Ministria e Financave kërkon që apeli administrativ tatimor të kalojë nga drejtoria e tatimeve në varësi të kësaj ministrie. Diskutimi në 96 të ligjit për procedurat tatimore, që parashikon ndryshimin e varësisë së kësaj strukture, ka shkaktuar debate në Komisionin e Ekonomisë dhe të Financave. Përveç opozitës, kundërshtime ka shprehur edhe ish-ministri socialist i Financave Shkëlqim Cani. Janë probleme shumë teknike që do ta bëjë një bord ad hoc me 9 vet. Është një problem vet. Kur do ta studiojnë dosjen, ç'a do bëjnë për dosjen? Kjo është çështja e parë që kuptohet që të gjithë e dim që është ky problem. Ndërkohë, ish-ministri demokrat i Financave Ridvan Bode tha se kalimi i kësaj strukture nën varësi të Ministrisë së Financave vënë në pikë pyetje pavarësinë. Është gjykata e organit pavarur. Ne duam që administrata brenda për brenda vendimin përfundimtar ta japi në përputhje me ligjin dhe të pavarur nga presioni i një drejtori apo një inspektori. Përballë kundërshtive, kreu i Ministrisë së Financave Erben Ahmetaj pranoi shqetësime dhe premtoi ndryshime në nenin 6 të këtij ligji. Unë po sjell një seancën e dytë me lejen tuaj, po sjell një reflektim të shqetësimit në nen. Ndryshimi sipas Ministrisë së Financave vjen pasi janë inspektorët e emëruar nga vetë drejtoria e tatimeve që duhet të shqyrtojnë vendimet e marra nga e njëjta administratë. Rreth 12.000 biznese në vit ankimojnë gjobat e tatimorve, ndërkohë që vetëm 4% e tyre merreshin parasysh.